Madje, apo çfarë thonë? Puno n'këtë dunja sikur s'ki me dek kurr. Me ia bo rrefsh pak vetes, apo. Puno ti këtë dunja sikur s'ki me dek kurr. E qysh s'ki me dek kurr? Që, shiko, sikur s'ki me dek kurr. Edhe pse dijetarët kanë thonë këtë kuptim mujna me sjell në taman. Nëse e ban me me adhurime. Falu, e puno, e nimo, sikur s'ki me dek kurr. Po ama ndërto, e mjell, e duje këtë dunja, sikur s'ki me dek kurr. Si, po ti ti i jep li, ligjshmëri fantazisë tane? Andaj kanë thënë dijetarët, për shkak se është e vështirë njerëzit me dal pi iluzionit, e ka pru Allahu xhele ve ala këtë shembull. Sa është e vështirë njeri me dal pi iluzionit? Ha? Sa është e vështirë me dal na pi pi, pi këtij iluzioni? Pi cili është iluzioni? Iluzioni i dunjas. Shiko njerëzit. Për ditë i përcjellin njerëz, për ditë vdesin, prap thonë, a ka diçka ka parat? A kena me bo shtet ma i fort? A kena me integru? A kena e kështu me radhë? O burr. Shikoni njerëzit, sa.